Kur jom kanë e vogël, të na herë visha veç me ta marrë erën e nanës, se nona më hupët nëpër sy, nuk bjen men hiq. Që kjo erë ma qetësojke shpirtin. Është ky kojshia, boll i zahmetshëm është, shok i babës. Tani, është edhe Limi që bani, se Limi është i mirë, krejt punët m'i kryn. Qa t'i tham, aj, meherë. E është edhe motra vet, Dudja. Dudja xheloze n'shpirt, veç m'imiton. Po, hajt, se m'u ftoh valla hile. E ka i farë çike, e i burrë s'durohet hiq. Ty be më pas martu ajo farë çike, kush s'e kish pas? Pa jo, mërë, për... Me qato men ty be t'ja ka marrë kush? Qysh je, bac? E mirë? A po rritesh? Mirë, mirë. Lejen e qarkullimit edhe librezën e kuajve. Nuk po di ku janë pështjellat. Bac, kallzom drejt. A nuk i ki hiq, a s'i ki me veti? Nuk i kom me veti. Shko merri pra, unë edhe në kotër e më shtu të pres. Hajt shpejt. Jo, më çfarë, s'kom hiq, po çfarë, çfarë leje, po s'kom pas kurrë. A ke ni naj fjalë në këtë katun, a jo? Jo, a po? Çka? Po, e kishin pru i polic t'ri. Polic t'ri? Po, po, po. Pi Prishtinës e kishin pru. Po polic këtu kemi boll more, mos u hen anej e kënej se edhe pa leje je bile. Po s'qam bi leja mo baba, unë e kerr s'kam, veç të m'i dënofshin delet, ose të ma marrtë policia naj dash. Pa. Që edhe çfarë gjenerate e poshtër, që që është bërtasin, a ty të thanë, a? Bac, unë e kam emrin Besnik Besi. Besnik Besi, ja s'të pas kam thonë ty. Qysh e ki emrin ti? Unë Hasan. Pas mu s'më kam thonë, ja. Hajde bac. U, hojni! O, po ta knoj një kongë që tash si. Po, gjeje, more. Hajt bre burr, si një veç ta knoj një qyre. Qyre, o, edhe të pelqen, a ta knoj. Që. A, veç cilën pe don, veç kallzom ti cilën pe don, unë nuk prej të ja nisi për ty. More leje, këtë farë sharkie këtu? A je ti Barisha? Po. Besnik Besi. Qysh? Veç pak se... S'po ta kom me ngjy. Me lagë pak. A njerë, Besnik Besi. Barisha? Vjen mirë. Nëpër male e nëpër fusha, në konak të babës, Sa bjeshka u rrita. Djathin, mazën, kopenë në shpi gjeta. Bashkë me qingja e me dele, unë jetën poshtë e çova. Nashta gabim, po kështu e menova. Mbas kumbonës, lojës, mërzisë e gëzimeve, Puna filloi me m'nuhat larg, e nisa me e kuptu që rëndë është me majt peshën e burrneshës e me i ngu burrat e odës. Ue dud. Valla hile që nalesh pak. Ec more, ty be njëm nalë. Ty be nuk je nalë veç, ty be të ke gabue. Çka je tu thonë more? A pe sheh veten e di sa vjet i ki ti? Po s'ka rëndësi sa vjet i kom, me rëndësi është qysh nihesh. Ec bre matufi plak. Kush more plak? Po robi nuk s'plaket kur vjen mosha, robi plaket kur del vet. Alla hile që nalesh. Fol, çka je tu dasht? Po i vallahi, veç dashta me fol me ty. Fol de fol. Ec fol ma shpejt, se me bo me na nxon vllau jem, kuku për ty. Vllau yt, ai, ai çobonja? Ja, sa për qasi si vllau yt, le të vinë 10 shlirë se, o, bile as që ma nin. Çka je tu fol bre? Po a e di ti çfarë vllau kam unë? Ai ta len sakicën n'shpinë edhe vjen ta merr ma vonë. Ai vllau yt që s'ka tru burrnie që ngan gjithë ditën e gatë mas bareshsa? Ngon mas bareshës, ja, edhe ti po ngon mas meje, pse mos me ngoj mas bareshës? A, ti je ma ndryshe, ti, ti je, one, s'kam faj që ngoj mas ti, se ti je dyqysh, krejt mazje, krejt dur të lyni ki. A po bre? Po. Shyqyr që po ma din dikush. Po, po, të, që po ta di unë po ngaj mas teje, se mos me ta pas ditë isha kon, naj kon bjeshk me dhena, naj sena. Valla, unë jam e nxonme, jam besatu me dika tjetër. Ha, unë shumë mirë. Shumë mirë që je besatum, edhe unë jam i besatum, i mati jam i besatum, familjarisht jemi të besatum. Amo, amo, kur p'i bëjke njeri do vjet, a din? Po të vike një farë si hash, po të vike. Një farë si hash, a? Një farë si hash, mundet me t'ardhë, veç takat, heq. Hajt ditën e mirë. Ditën e mirë. Lyrës, lyrës. O, çfarë ndjenje e mirë o me majtë qështu kingjin n'dorë. Se dje e kom tregu, po tash o koha e pjellës, tash këto shumohen, i bojnë kingjat e vet. Qyre ku i kam bo dy kingja, o, sa i mirë është. E vallahi s'di a e kom tregu, po tash për, për, të në herë ja qeshim nuset. Nuset ja qeshim leshin e dhenve, ato marrëshin qilima, sexhade, shumë u kanë interesante, maj men si e vogël. Pak e maj men nanën, pak e maj men qëto traditat që i kem pas. Shumë mirë është. Shumë është mirë me konë baresh, vallahi, tepër mirë, diqysh ta çon Zoti një farë lloj bereqeti, edhe mi thonë drejtën. A blehet more maza 30 cent, a qitet pitja me asi maze. E kem djathin e mirë, mazën, jo mësu me kësi maze. Edhe vallahi sa ma shumë që po mirrna me dhen, kaq ma shumë po mbin ofertat. Bile që tash ndoshi me ditë, po m'doket dikush ja ka kërsi derën babës, u ardhë ma lyp dorën. Uh. Mirë se ke ardhë, djali mirë. Mirë se ju gjeta, bacë. E, faleminderit, po. Nuk më tregove pse ke dalë kënej. Pa me dalë drejt në temë, a? Po qysh dush ti? Po ta pak punë kënej pari e shumë ftoft, shi, borë, mraz, bacë. Thash ti mrena se u mërdhina. Shi? Hina qëtu në konak te ju. Po, valla. Po, unë deri, deri që tash kesh për jashta e koha ke e mirë, more? Vallaj, s'pe di ku kesh unë te ke ftoft e borë, nashta ka nisë edhe borë me ra, s'pe di. Ftoft ke parë, dëgjom. Borë? Po. Hej, qa s'po bon vaki, po, kanë ndrru kohnat. Po, kanë ndrru. Kanë ndrru kohnat. Po merr gjithqysh koha. Po, Nuk më tregove prej kahit po vjen. Unë jam pi Bubavecit, Malishevës. E, çka të pruni prej Bubavecit? O, bacë. Ka hup një dele, bacë. Dele? Po. Ka hup një dele edhe rruga më pru një dele këtu. Mu ka shpartallu kofe, kopeja komplet. Diqysh kërqysh janë delet. Se më ka hup kryesorja, e mbretresha pas. Për një dele e ke ardh prej Bubavecit, po. Po. Mbretnesha? Po, mbretnesha. Po, a është, a është ajo dele, a bletë, se mbretnesh nuk ka nër dele. Ja, bletë është. Unë s'kom dele hiç bas, bletë është. Bletë? Po, po, bletë është, bletë. A din qysh me e kthy mbretneshën djali mi? Po e di bac, me zall. Me. I gjun zall kështu, ajo bleta i rënon krejt e kap ti edhe shtin mrena, e bo. Ashtu, ashtu djali mi. Po, nuk po di unë, nuk po di unë, a ke dalë për, për dele, a për mbretnesha. Nuk më the, çka je ka kërkon. Vallaj, bac. Para, po do me shit zalla, me ble zalla. Qe po të kallzoj drejt? Fol. Unë kom ardh me lyp dorën e qikës tone. Dorën e qikës teme? Po. Po e ka do vjet o djali mirë. Sa vjet i ki ti? 16. 16? Po dokesh pak ma i ri se 16 vjet. Më pëlqen qika jote, bac, se më doket e madhe diqysh e sene, edhe o baresh e thash, të vi ta lypi dorën, burrë. More mu po më duket s'ki dele as, bletë as, E vërtet, e vërtet. zall as, s'e ki menën me ble as me shit zall. Vallaj, bac, as i Malishevës nuk jam, unë qëtu afër banoj. Ku more? Që qëtu në komunë Deçanit jam. Komunë Deçanit, Po. çou more, çou, çou, e, çou prej këtuit. Po, po, ika. Se, se, se po dën, po dën me, me një guri me i vra dy zogj. Po eci bile mos pe gjoje qatë dele rrugës na i ka. Hajde, hajde. Hajde, faleminderit, bac. Hej. Ka ardhë, jo, më ka hu delja, jo, bleta, jo, e në fund don me lyp e qikën teme për gru. Jo, more, jo. S'mu ja jep. Këqyr gjarpnin mu, këqyr unë gjarpnin, këqyr mu, këqyr gjarpnin. Me thonë drejtën pra ku të rishtova, din, kom bo me shku me kap. Veç kur ka bo, e boj me shkel me kom, nuk muj. Jo më shku të kom kap për qafe, tak, kështu, edhe ka nis me natë fryma, veç kur ja ka nis burr, tu më pëshjell për dorë, ai burr, shkoj kështu, shkoj kështu, veç... Po lem, më ka hupi delja, ka më gënë. Kush tha more ty? Po po, pasha zoti e di dhe cila është mirja. Ai burr! Ej, burr! Çka me të bo na ty tash që të ka hup delja, mesi pe del, cila është? Dele lype vetë. Jo, kemi lyp bashkë me Limin. Jo, more lypin bashkë, ai burr, mos e ki dert se unë vi ta gjoj. Të rros ti që aty ti s'ki vakt me shku kur kom ki punë n'shpi tone. Po çfarë punëve more kam, po s'kam kurrfarë pune unë, po çka e ka fol? A e din sa druni ki me qa more, a je mirë ti? Qysh more me qa dru, pa i qova 20 metra dru, i kom qalë dje, po çka e ka fol, burr? Ani ki me shku me ble harq për shpi. A bleva mor sot me sa bajem që e kom ble krejt harqin e shpis. Ani ki me çu nonën në spital se nuk është mirë diçka. Qysh more nonën në spital, po nona moti o dek, mor ça je tu fol, ço. Ça je tu fol, be zoti, të marroftë, nona ma e re se ti, nona o deka, po zoti të marroftë. Le, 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 se shkoj vetë. Jo, more, jo, po shkojmë bashkë, po çfarë shkumit, nuk të lo vetëm unë. E ti dude e flas. Jo, ne nuk po flasi hiç, veç të kqyrim kë kur të kthehet ku pe bën venin. Au. Në shpi tem flen. Hajde. Ku? Për një vend n'shpi tone muna mba dhe flejt, a? Po, po, pse? Hajde. I ho, burr! I burr! A ta kënoj një kongë? Jo, bre lem, jo. Hajde mos se po ta kënoj një. O, jo, bre lem, jo, se edhe ashtu nuk je tu ditë me kënu. Jo. Se po thu burr nuk po di me kënu, a? Jo, vlla, s'po del. Hani mor se unë e hatri jot, e bëj sharkin copa copa, ashtu e thej krejt. Po jo, bre, çfarë sharkie, po hec, hec, shkojmë te qaj polici ta gjejmë. U, burr, shumë mirë te polici me shku. Unë vlla tem që kam inati veç, kjo veç e enë poshtë e përpjetë. E mirë është shtriga. Veç. Ishalla e ka qashtu. Thonë që m'ja qel derën plakut. Po? I fiton 7 sevape. Ashtu vëlla kanë thonë, 7 sevape edhe ma shumë bile. Ha, për qato unë e vi ta qeli derën ka herë ty. Pa i po vjen e po ma qel derën ka një herë. Tu rritë nera po. Ka kush ma qel derën se shpin plot e kam unë. Ku bre ki plot? Po veç ti edhe Baresha jeni dy vetë, ku plot? Unë edhe Baresha po, po Baresha bon sa tre veta more. A ja, këtu ki drejt, ja Baresha sa tre veta bën. Po. Qa ashtu është? Po, a njeve çka kish bo vaki? Çka more? Bareshës. Po? I kish hup një kësi. Çka? Një... Me. Me? Po. Dhia, dele. Jo, mërë jo, i kish hup një kësi. Me. Dhia, po kështu, kështu. Kështu bon dhia, jo delja. E delja i kish hup. Dele? Po. Pa e din ti qysh bon delja? Po e di, ti a e din? Po, unë e di. E qysh bon delja? Be. ja, shumë trash zoni, kjo dasho kjo. Delja e ka ma hollë, po. Pa ki ti naj tub me dele në shpi? Jo që se kam, po s'kum pas dele kurrë në shpi. E po prandaj nuk e din e qysh bën delja, as qysh bën dhia. Ai, burrë, po, sa duhet me pas dele për me di qysh bën, a? Po? Po krejt dynjaja e din qysh bën për delja? De... A ti qysh bën, kallzom? Delja bën. Be. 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 Që tash ja ke qëllu. Ej, o djal! O djal! Mos hec rrugës nëpër shkelë në busi! Del trotuar! S'pas kam ushqy në bus as kurgjo. Bari? Baresh? Bes, bes, besniku. Baresh si je? E i mirë. Qa bona, e mirë, e lodhë. E, ule dorën, ule dorën para shtetit. A jeni mirë, qa dol? Mirë. Si e Baresh ti? S'ka lodhet, shma plakë ditën. Mirë, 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 ti? Ti dreq? Qa bone ti? O, na ka hupë mër një dele, me s'më ka mu e gjonë kërkun. Mos baj gajle po kallzoni çka dolt. Po me një dele na ka hup. Një me e keni ja? Po. Po është zotin. Po, valla. A ne? S'po dini me lyp. Ku e kiti ata atë kerrin me, me, me kije? Nga që po them, me bo me taku edhe një herë në rrugë kryesore, sa këtëj. A më një që të kallzova? Me të po veç rrugicave, se, se, se rrugicat s'pin një për Po, mirë. shoki polic, për, për mu i ka kry do punë. Si po thu? Do punë i kom thonë unë me i kry tani, i ka kry ky. Po, Pasha zotin, unë veç për këta i kry punë, se nuk dal kurr, se unë kur, kur kom punë, të mija të veç, me Mercedes janë unë hija dal unë. Për një me, për një me ju ka hup delja. Po, për i Po, me. vallaj, për një me na ka hup. Hej, mos mos më bëni folja se 100 mijë raste i këta. Çka është kjo komuna ju? Problematika nuk kom taku që si komune, pi kallzoj. Po, burr, Jem, Po, a ka mundësi sot mos më dënu se i kom do punë për bareshën me kry, veç i kry që ato punë, edhe me njëherë kom Po, po, po. kthy te shpia. për mu i ka shoku polic. O, për kry. mu. Veç sot mos e dëna. Hatri Bareshës po ta fali, nuk dënaj më. Veç ka rrugicat, Ani. a kuptu? Ka rrugicat. Do me thonë sigurt po hapëm rastin. Po, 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 gjithsesi. Sigurt, sigurt. Po, Sigur jam. Hajde për hajku. Qyre që sen? Qa ju dak? A ke kështu si e mirë? Si... Po e burr, Se e kum një farë kush, si... Nese, vazhdojmë, hajde. Po, dhe ajtë Hajde, djalo, kthe shpinën. Je, zoti zotri Bariu drejt e, se s'ka nevojë. Po kat ma qëta. Se se kam shkruar diçka. Vazhdojmë, më për procedurë të ligjore që bëhet. Emri. Em, emri jema? Jo, emri i personit që ka hup. Po, po delja është ajo. Po, a? Po e ç'e thërrni? Lys, lys. Lysa do me thonë. Jo, jo, emri kujt? Emri, emri i personit që ka hup, delja që ka hup. Emrin, ç'e ka emrin? Ç'më regjistru në protokoll? Mira, Mira ja kum Mira? Po. Emrin tana delës. Jo bre, emri i delës. Emri i delës. Po. A e mirë, pas Shaban, si e, a e lodh? Mira, do me thonë, a? Po. Bi emri? Ja kem lanë bi emrin tonë. Bi emrin tu. Mirë shumë. Vendi i lindjes? Drenac, Deçan. Drenac. Pesha? Pa si di, ma e vogla është. Se qyre po ka shumë dele që po hupin edhe bos Po. peshës kanë njerën bos sheft, gishtav, ngjyrës këtë për gjojna. E do të dosh protokoll që bëhet kjo. Ai dikun, ma e vogla është. Përafërsisht, sa mund me konë, sa kila mund me konë përafërsisht? 4, e gjysë, 5. 4 kila, a? Po, 4. Mirë shumë. Ngjyra syve? Ngjyra syve, njënën, njënën e ka ngjyrë kafe, njënën e ka ngjyrë kaltër. Ngjyrë kafe, ngjyrë kaltër, se shumë po ndikojnë këto, se po lujnë shumë rol, se dikush dikush për ka si, dikush dikush për ka kësi. Mirë. E është e bardhë, është e zezë, përafërsisht e bardhë, e bardhë. Numri shasis? Edhe numri personal në vy. Po çfarë numri personal ajo delja, nuk e njeri. Në rregull se i rregullojmë të me komandantin social. Kështu kallzëm, kur e keni pa për herë të fundit? Para një ore nashta. Mirë, para një ore. Po, ku i kom Mos në testament e kanë lënë sen? Mos e keni gjetë në letër në sen diçka të ngjashme. Si ju më çfarë? Mirë, ju. Sa se të Mos e keni rënu diçka me fjalë, mos e keni rënu në në sen. Ju më veç i knoj çdo çdo mëngjes i knoj. Shikna, do të thonë e ka në lumtur kështu. Male female? Qysh? Po më ne kon moshkull a femën. Jo femën. Se po ndikojnë të. Mire. Mire. No, femën. Kështu diçka nuk nuk keni ni ndaj sen për saj, ndaj sen telefonat, ndaj sen. Jo bre. Jo, a? Mirë shumë. Në rregull tash do të më shku te vendi i ngjarjes me kqyr ku kon për herë të fundit. A jeni gati? Po. Po katë më një herë që to? Hajde nisëm, zëngëm, do të më morë pyetje krejt fshatin. Nëse Po? veç është gjallë, nuk është të u pjek dikon hilli, po të premtoj që këna me ta gjetë. Jo, inshallah. Hajde, Faleminderit. hajde nisëm. Nisë, A me net, a nisë të para ti. Veç vazhdo, na, Ani, unë e qashtu. procedoj me rastin. Hajde Lim, hajde. hajde. Ah, s'më qelë një rast, sot. Besë, bareshaj, tri herë e resha, një herë numresha. Edhe nuk merr ke vesh. Nuk merr ke vesh. Po dash në një herë mi hi apet, tri herë me re, një herë me numru, dhe dikur u qu që e ke kry, që me bo të thirri bazën. Bazën erdhën për forcimet, se unë kur t'i thirri nuk ka të kush që ma kthen fjalën, apo kupton? Se veç ashtu është. Kur erdhën ata, pesë herë reshëm, një herë e numreshëm. Edhe apet që e ke kry, po qyre do të me pas respekt për qinin, apo kupton? Normal. Se këto qina dhe këto qina nuk i fiton gjithçysh njëri. Të drejkom shiu si je, si kalu? Ja djeta, Të drejkom shiu, për na, si je? mirë. Qa bone sot, si kaluve? Kur gja burë, sot gjithë ditën e gatë, që shtu në përkatën me do punë shpis, kërkën se kum pa. Halo nuk e me që qena? Alla ky qenë mu ka bë iri mazi si baresha. Po, a? Veç kur t'i qes një ditë, as i farë mishi me help Veç pak. neve. Ja tu ka thu që jem ku? Jo, s'di çfarë. Ja se ko përësit S, L mi kanë pru S. Mirë. Se ish një farë një farë lloj kuje mu kanë, po ta ta spjegaj ma vonë. Qysh kalove ti bac? A je mirë? Po, A dole ka, ke këna? Veç në përkatën, kallzova, Po, a? kërkën se kum pa. Mirë shumë, mirë shumë. Na e kemi një rast sot, na ka dalë një rast. Desha me të vetë diçka. Zoti kam shiu. Kallzëm ti mu sot, a ki po, a ki po në ikon, a mundesh me mama hukot një herë? Mirë. A mundesh me më kallzu ti mu sot, a ki po në ikon tim në përkatën sot? Tym ja, Jo, a? Na jerë diçka? Diçka jerë mishi në sen? alla do jerë bogla, që asaj dhe do gjonë, sa Na jerë mishi nuk të ka koincidua? Ja, jo. Mirë shumë, mirë shumë. Nuk ka jerë mishi. Mos ki hangër sot rastisht në mish deleje? Mish shka? Mish... Që të një be kësaj... Mira. Kam një ditë. Mira. Mos e Ja. ki po mi... Mirë nuk për gjë. Jo, a? Ja, e për, se pas na po kur. Bac, Ej, gëm. për na. Sot në ka hup një kill dukat. Jena dalë me lyp. Hajde. E kena hop si rast, po. Ja, për i kill do ka të vjellë, unë ju një maj me lyp. Për një me? Për një me. Jo bre delja më ka hup. Dhe gjë, zotri komshiu, delja i ka hup vojzës. Apo mundesh me kuptu? Apo jo, për kuptoj, ja de, për dele, për dele shka lyp në vetë. Ja mërë nuk ngajë në mastën. Se jam kuj e kom përsit një farë një farë kreme, po nuk më ka ardhë hala. Veç se bëtic kesh. E, Falë se po dalë për se këpitim. s'po shko te duda me marrë do të lynë vend ati kremi, se... Ja, bac, ja. Ti, ti vjen me neve, a kuptum, the vi për dukat edhe për dele ke me orë, në rregull? Jo, se nuk vjen e për dele, ja. Kur në mrejtë 3 sekonda, e thirri bozën, dije. Ne? Boza? Ja, ja, Boza? le, le, le mos e therë se ja, po ve, po ve. Hajde mas neve. Qysh s'paska hup kjo, bre, se nashta pak, pak ma me qef e kisha lyp. Shumë i dyshimt më duket që ky njeri. Veç e lën ti kësaj këtë punë besnik besit, unë e rregulloj këtë farë pune. Që nashta ky nuk e ka, po e din ku e delja, e din. Dhe ja bareshaj. Mos mos e gët me fol më një herë se hala nuk e dihet rastit. Se mundesh me hongër 10 vjet për këtë fjalë, për këtë shpifje. Prima, Po pro, tërheke fjalën. nëse për të reki, s'kem qa bojmë. A jeton orë për mas? Po, po, më thëmë ki. Qa është? Hajde, hajde se ku pe prejmë, pe bëjmë gati për takuna me hongër. Hecni më tash. Mira! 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 S'po lajmërohet asnjona, a? Nëse keni po një farë Mira, një kolege e juvja, katun këtu s'po gjinet. Jo, a? Na veç pak të sytë? Si e ti? Mm -mm. Mos e ki po Mirën. Po ish mos më mos e kthe kryt. Ish, që po bosh s'po të një. Që po ma kthen kryt. Rast e kam, për që të punë paguna. Kështë s'po kështë s'po të foli. Që e shihni Mirën, ju lutem na kontaktoni numër policisë. 192, ju lutem. Hajde, kalofshit mirë, respekt. Ma, ma push, ma push, ma push. E, qatë, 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 ka. Ah. E, qështu? Qështu bac? A më shumë po të pëlqen ky Shqipnisa, kjo Alaudini jonë? Po i vallaj, Shqipnisi kem dhazën, po ky joni ma fort. E, qa me bo, qa dole ti bac? Ma unë jam në sobë teme, ti çka dole? A, po, Bob, kë Besi, Besniku, Po. polici, baba jem është ky Bes. A, polici, e, s'e dita, Bac, e kem një farë procedure, një farë, një farë ndodhie ka ndodhë sot në katun, e kem një farë procedure që duhet me protokoll që shkojnë këtu. Po katë ma pak. Mas pari pas duhet m'ja nis prej rrethit ngush, prej familjes, se tani me dal, me dal këshi me këshyrë. Boll mirë pja bëni, që ashtu duhet. bo. Trot për ti aty. Mu, mu më the tros, a? Jo, që ti plak, ti kojshis tonë. Qetësi! Hej, qetësi bac! Vallaj, Qetësi bac, tak, hiq, as një fjallë me se fëlni, as një fjallë. Ko shtet të, ko qina këtu. Qetësi! Po ka të ma një herë. Bac, dhja i ndjeni po një dele ka hup. Dele, po, Po. po, more, më kallëzoi Baresha, që hupi dele. Eh, mirë, tash i kam të pyetje me ti po tash në ty për dele. A je gatshëm ti me fol? Po, A je i sigurt? po, Mirë shumë. Çfarë ngjyre ka pas delja? delja, Sipas tër kënd kënd veshtrimit tënd. Hajde, hin dhëm të trefimit, rrefeu, shlir, hape zemrën. delja, o kon, e bardhë, E bardh, mirë shumë. Delja e rude, delja e bardh. Ata hokoti, tha. Mirë është. Ngjyra e syve? ngjyra e syve më doket, kafe, Kafe. Kafe. po, Edhe pse çika jote më ka thonë jo ashtu, jo kështu, po po e lam kafe. Se ka po baba mirë, është njënën e ka të kaltërt. Gjatësia, qetësi. gjatësi, Gjatësia, gjatësia, prafërsisht bat sa ta merr mendja. po i vallaj, nga dy plombë, Dy pllom. E vogël e ka mira. Që të merr mendja bac? Që ka mujt me ndodh? Që ka mujt? A mos e keni rënu një sen me fjolla? Mos e keni rënu një sen me zvetja? Se keni lanë me shku të të veta? Ja, Qa ja, kon puna aty? Ja, vallaj, veç, veç, koftë është ik, ma, ma zdeshve të kojshive, delja, se tjetër i nim s'ka A ka ndodhë në herë në i dele me ik mas deshve të këshive? Ka ndodhë, Pas ka ndodhë, a? po, Mhm. Sa deshën të të në bërë këshitë? Sa ta merr mendja? po një, dy a tre, po. Dy, tre. Ka dy a tre desh. Mhm. Se po më merr mendja mos është edhe rrëmbim në i sen. Po më shka mendja. Po më shka mendja mos është rrëmbim. Mos e kanë rrëmby desht. Nuk, Kështu bac. Rri qetë, më thanin, rri qetë. po, e, Qa të merr menja, ku ka mujt me shkue? Ku, ku, ku e ki ti ato dhe me thonë, venin e parë që kishe menu, ku është delja? Kallzom sinqerisht, bac. Po le se baba em nuk e ka prek deljen aj. Me konë kytën ato dhenë mi ka jep mu. Qetësi! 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 A ta hukati? Jo! Qa dole ti? Më ta hukati. Po a? Po. Je i lirë, munesh me shku. Faleminderit. Edhe ngëm. Ha. Dyshimet ty i kam, dije. Turi dera, krejt që shtu më thuj. A u kuptum? Po, faleminderit. Ditën e mirë, vofshi. Ditën e mirë. Mirë i shkon, edhe ka Duda Mirane i me vetë. Mos ma ka pa e mu delen. Ja, jam konë te Duda. Po? Be boni, tha, sen s'kom po hiq. Se kesh dëmoz me kërku. Plot tavolinën e kish pos mish. Mish? Je, je, pul, pulke, pulke, mos e bëni marat. Pul, pulke, je, pul. Bas me të vetë nashta pak pa lidhe, po, po të ves, o pytja e fundit. Po? Më se dole rastësisht ti prom me shoqni në diskotekë në sen ke pi e ardhe ke bo, kurban e ke bo. Si e plesë sot diçka s'po bëni. Po jo më baba jem nuk është aty në punëve. Thash, thash, se protokoll e kam, protokoll e kam. Tani. Alo? Po? Po? Po, kom aplikune, po, po. Para dy jave, po, po. Veç një test me pru, a? Po, faleminderit, faleminderit, faleminderit. He, që bon, ta kanë gjithë delen, a? Jo, për çfarë dele? Kanë thirrë në një emision. Bo, për emision ku m'ja nis? Po, ha? Bac, po që në one se kohë ora e dhe me punua nesër në sanë, se s'ka që me bo tjetër. Hajde, që e gjoni delen më lajmëroni. Në qoftë se e gjeni delen, më lajmëroni se mu ka bo pikë. Që ma e përsë interesant, pa përsërite. Ditën e mirë, bac. Ditën e mirë. Ditën e mirë, bac, faleminderit. Edhe, edhe mu, valla, më ka met marak, ishalla e gjonë, ma, në kam zënë. Ishalla, po. Si je? A je mirë se tash më njohin të nëpër nëpër kat. Op, jo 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 jo, jo, bani ju. Fal. Se ç'është nuk je mirë. Mirë se të ka pru zoti djali mirë. Po të më qirë zyraj. Po qaj një dalë, mre burrë. Full e kish pas tavolinë mish. Mish? Jo, pul, pul.